Fshati turistik i Bogës mirëpret çdo mes qershori festën e Çobanit, një traditë nga hershme e veriut. Kjo festë sjell për të gjithë vendasit, por edhe vizitorët e huaj, një organizim i cili daton shumë vite më parë. Gëzim Olaj, si organizator i kësaj feste, thot se qëllimi është që të mos harrohen traditat e zonës. Shtektimi i baktive, transhumanca, dalja baktive nga zonat fushore në zonat e maleve ku na i qojmë bjeshk për me verua, e ka qenë një tradit shumë e hershme e jona, pavas shumë të arsyshme dhe me shumë e vend për me mujtë me bati shka që me pasqyrua të rinia dhe me të regu tjerve për traditat, për doket, për veshjet, për mënyrën e jetesë si ka njëtu të partë tonë dhe kjo është një pasqyrim real. Nërkot Dom Niko Sheldia, si më këmbës i peshkvi dhe famulltar në Shkrel, Bogë, shprehet se kjo fest si e gëzim dhe bashkim e njerëzve. Kjo është një nga gjonat më të bukura dhe më surpriza që japim malësis, dhe të thotë që rikthena në origjinë, ku me barit, me gëzimin e tyne, me lulëzimin e pranverës, me ardhin e verës, po i drejtojnë drejt bjeshkve, ku po shijojmë edhe këtë gëzim ka që bukur të malësis. Kjo është një nga gjonat më të bukura që ne po shijojmë, po flitet që po vinë nga Labria, po vinë nga fiset e Tropojës, nga Kosova, Malizi, Shkodra. Kjo të thotë që na jep një gëzim që komi shqiptar ekziston. Në këtë fest morën pjesë grupe të ndryshme artistike nga Plava e Gucia, Kosova e Vlora, të cilën nëpërmjet këngëve e valleve përcollën gjithnjësinë e malësorëve të Bogës. Gjatë dy ditëve të organizimit u prezantua ndër të tjera edhe punime artizanale në panaire tradicionale.